Vëllezër, ka vend xhamia, nëse ka mundësi rrugën ta lironi atje në hyrje të xhamisë, që të ecim vëllezër diçka mbrapa. Koha shi, vend ka në xhami. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد جماعة ndëruar në këtë khutbë do të flasmi për bukuritë apo mirësitë e dinit Allah subhanahu wa ta'ala, kurse në gjumon e arshme dhe të vazhdojmë me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gjamat, gjithë muslimant në këto troje janë të shqetësuar prej lajmeve, prej debateve të cilët flasin dhe tentojnë të sulmojnë islamin, të pengojnë gratë, besimtare me shamia, flasin dhe sulmohen nga çdo anë. Për fat keq, ky sulm që është duke udhëhequr prej thuaj shokëve apo nxënësat e Miloševićit, të cilët nuk kanë fol kur është dashur të flasin për liri e për të drejtat e shqiptarëve, por tash, pas i ka mbaruar çdo sand, tentojnë që të shpalosin kamët e tyre për kanë vepruar ata. Ky sulm, këto debate të cilët tentojnë të përshkruajnë islamin të egër, të përshkruajnë islamin i prapametur, nuk është hera e parë që ndodh. Kjo ka ndodhur shumë më herët prej kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur Abu Jahli dashti ta zhdukje dinin islam dhe të pengon njerëzit që ta pranojnë islamin. Allahu subhanahu wa taala dashti që biri i tij Akram ibn Abi Jahl ta pranon islamin dhe të vdesë si shahid në rrugt të Allahut. Po ashtu Walid ibn Mughira don Allahu subhanahu wa taala prej fëmijëve të tyre që ta pranon islamin. Ashtu edhe munafiki më i madh në Medinë tentoi ke lojnat e veta t'i ban, por don Allahu subhanahu wa taala që biri i atij ta pranon islamin. Për këtë arsye, mos u shqetësoni, mos e humbni vullnetin, se ky din është i madh. Ky din është në dorët e Allahut, nuk në dorët tona. Por roli i tyre mundohen të shkretët që të bëjnë diçka. E Allahu subhanahu wa taala na tregon për këto dhe thot: "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa." Ata dëshirojnë që ju të bëjni kufër, ta mohojni Allahun, ta mohojni fenë e Allahut, kama kafaru, ashtu si mohuan ata. Thot dhe të bëheni të barabartë. Kjo dëshira e tyre. Ata dëshirojnë të çojnë me kryq në qafë, ata nuk dëshirojnë, atyre ju dham zamra dhe ju plas, zamra kur i shon të rit në për xhamia dhe të rejat, kur i shon të rit dhe të rejat falen në për universitete, në për fakultete, të rit të rejat falen në për vendet e punës, pa i ndërhak punës, orarit të punës, do të thot, kjo ju dham atyre. Kanë ngel vetëm nxënësat e Miloševićit. E për këtë arsye, besimtari s'duhet të shqetësohet. Ti duhet të jesh vetëm më i mirë për çdo ditë. Të bëhemi musliman më të mirë se sa jemi kon sot.
Të zbatojmë islamin, të praktikojmë islamin më shumë se sa kemi praktikuar sot. Të shtojmë mirësit. Për këtë arsye, nuk dësha të ndalna me ta, por du të flas për bukurit dhe mirësit e islamit. E para prej mirësive të dinit Allahut subhanahu wa taala, islami është fe praktike dhe reale. Një. E dyta, islami, nga bukurit e islamit, se në islam ke balancim. Prej mirësive dhe bukurive të islamit është se feja është që balancon mes kërkesave të individit dhe kërkesave shoqërore. Dhe katërta prej mirësive të dinit Allahut është se feja Allahut, islami, në islam s'ka kusht të ngritët mbi dikant tjetër, në supët e dikuj tjetër. Atë që vepron, atë dhe ta gjenjsh. Për këtë arsye dini Allahu subhanahu wa taala është një fe që Allahu subhanahu wa taala e ka zbrit. Është një fe e cila thash është praktike dhe reale. Nuk është fe e iluzionit, nuk është fe vetëm e pretendimit, po fe praktike. Fe e cila të mëson sistemin e jetës. Fe e cila të ban ti që të angazhosh për vetën tënde, si të ruajsh vetën tënde dhe si të adhuresh Allahun subhanahu wa taala. Allah e ka bo këtë fe të plot. Allahu subhanahu wa taala ka bo këtë fe gjithë përfshirëse. Allahu subhanahu wa taala e ka bo këtë fe e cila është e gjanë dhe në çdo sferë të jetës të mëson se si të jesh. Të ban të lidh trupin, shpirtin, mendjen. Që asnjona mos ta krehet tjetrën. Për këtë o besimtar, dini Allahut subhanahu wa taala na mëson këtë din se si të jetë raporti jot mes ti dhe Allahut subhanahu wa taala. Si të adhurosh Allahun subhanahu wa taala. Pastaj na mëson Allahu subhanahu wa taala si të jenë raportet mes njerëzive. Si të sjellemi mes njëri tjetrit, cilët janë hakët e njëri tjetrit, si duhet të rrojmë nderin e njëri tjetrit, si duhet të ambarojmë njëri tjetrin. Islami për besimtarët është sistem i jetës. Sa dënë të flasin, sa dënë të shpenzojnë, sa dënë të mundohen, të besimtari kur t'i thot që Zoti im është Allahu, feja im është Islami, pejgamberi im është Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kjo do të thotë është sistemi i jetës time. Allah subhanahu wa taala thot: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj namazim, jeta ime, vdekja ime, kurbani im janë për Allahun subhanahu wa taala. A ka kush që mund ta nxjerrë këtë pizamra? S'ka mundsi. Por këto janë duke u friksuar për një san. Këto mendojnë se Islami është sikur kishat që janë kanë në shekujt e mesme. Për këtë janë të utranu. Sekularistat, ateistat, ata që urrejnë Islamin, për këtë janë të lutmendës. Për këtë janë të i dhonë zarë shumë. Se to mendojnë se priftit që kanë pas çdo send në dorë në atë kohë. Priftit kanë sënduar në politik, priftit kanë sënduar në ekonomi, priftit kanë sënduar në fe, priftit kanë vendos, derisa priftit kanë vendos çdo send kundërshtim me parimet e tyre fetare që i kanë pas. Për shkak të realizojnë interesat e tyre personale. E pastaj kur ka ndodhur revolucioni francez i parë, të cilët janë ngrit kundër kishave që ta ndajnë fen prej shtetit, edhe për këtë arsye ato janë çuar me një parollë që cila kanë thonë, varni mbretin e fundit me zorët e priftit të fundit. Dhe kjo për një me nuk e kanë pas keq. Për shkak se i dëgjuat së abuzimet dhe i dëgjuat që kanë bo priftat në Vatikan. U hup lajmi, dhunimet me fëmijë, pse nuk flasën për to? Pse nuk bëjnë debate? Mbi 4.000 diçka. Ata nuk janë të kënaqur me gjykimin që u ka bë. Pse nuk flasën për këto? Kam betë çështja e shamis të flasësh? Por qëllimi është se ata paguan prej dikund. Ata lëvizin prej dikujt, që vetëm se si të mundohen
të folin për Islamin që të harron krimet e të tjerëve që ka e bëjnë. 2, prej mirësive të dinit Allahut subhanahu wa taala, se ndoshta si din ato mirësitë e dinit. S'kan lexuar për fenë Allahut, nuk kanë dëgju. Është balancim. Allahu subhanahu wa taala e ka prun këtë fe që neve të na mëson se si të jetojmë, si ta kënaqsh shpirtin, si ta kënaqsh trupin, si të mendojmë. Jo ti çish të kujtohet të mendojsh. Jo ti çka të kujtohet të adhurojsh. Jo ti çka të dëshiron ti trupin tënd ta kënaqësh. Asesi, ka rregulla në dinin Allahut subhanahu wa taala. Se Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk I kam krijuar e gjinat, as njerëzit, vetëm ma adhuru Allahun subhanahu wa taala. Do thot, Allahu na ka kriju neve dhe e gjinave me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Ne vetëm xhami detrim? S'dalna prej xhamisë sot? Jo, Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, inna rabbi qaribun mujib." Allahu subhanahu wa taala thot, ai ju krijoi juve prej dheut, nga toka. Dhe çka? Dhe Allahu subhanahu wa taala ju urdhnoi që ju të ndërtojni atë tokën. Wastaghfiruhu, kërkoni falje prej Zotit të juve. Wa tubu ilayhi, dhe kthehuni te ai, sa ai ansh ju përgjigjet. Është afër Allahun subhanahu wa taala. Do thot ne adhurojmë Allahun, pasi ta adhurojmë Allahun, ti obligimet tona që I kena fetare, pastaj ne dalmi jashtë xhamisë, lëvizmi, ecmi, e ndërtojmë këtë tokë me drejtësi. Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay." O ju të cilët keni besuar Allahun, kur të thirret ezani për namazin e xhumas, ju pezullonja, shitblerjan, drejtoni drejt xhami, që ta falni xhuman, ta përmendni Allahun subhanahu wa taala. Kjo është dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kjo është më mirë për ju nëse ju e dini. Allahu të urdhëron çka? Koha e xhumas kur vjen, pezullo shitblerja, mshelet lokali, mshelet tezga. Dhe ku drejtohen besimtarët në xhami. E pasi të mbaron namazi, e minjar ajeti tjetër thot: "Wa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." E si të mbaron namazi xhumas? Çka ja rab? Atëherë thot fantashiru fil ard, shpërndani nëpër tokë. Kërkoni prej begative të Allahut, prej mirësive të Allahut. Esni, shpërndani. Vjen kohë që nis e fal namazin. I drejtohesh Allahut tan. Kështu a pe shihni se çfarë balancimi të bën Allahu subhanahu wa taala? Çfarë balancimi ka feja Allahu subhanahu wa taala? Do të thotë që ti je rob I Zotit tant. Ti pasi të mbarojsh adhurimin që ke ndaj Allahut tant, obligimin që e ke, atëherë ti ec në tokë dhe kërkon riskun dhe mundohesh që të kujdesesh për veten tënde dhe familjen tënde. Allahu subhanahu wa taala tregon në Kur'an, në surat Muzammil, thot: "Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghun min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah." Allah subhanahu wa taala te ka ditë mirë se prej jush do të ketë njerëzit smund. I smund jam ndër me punu? I smund jam në vjen xhami? Falet të shtëpia smundët. E tjerë, wa akharuna yadribuna fil ard, të tjerët ecin nëpër tokë. E çka bëjnë këto? Yabtaghun min fadlillah, kërkojnë prej mirësive të Allahut, për rrezikët të Allahut. Lu mundohen lëvizin ta kërkojnë rrezikin. Dhe tjerë thot: "Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah." Do të tjerë janë që luftojnë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Do thot ata lëvizin, do thot ecin, ai që lufton rrugën e Allahut. A mos e ka lehtë o burra? A mos e ka kollaj? Po nuk e ka kollaj. Nuk është lehtë, është rënd. Se nuk pi kafe, nuk pi çaj, nuk ka trileqe. Por, dhe të tjerë të paramendë Allah subhanahu wa taala I ka krahasuar ata të cilët me ata që lëvizin në tokë, që ecin, që kërkojnë të gjejnë furnizim. E kjo është që neve na bën Islami balancin që ne si duhet të jetin besimtar. Por këtë arsye ato miskinat e shkrehet ato për gjuna, a kupton? Nuk dinë për Islamin, për fenë Allah subhanahu wa taala.
ja ka qarru sit shejtani, ja ka qarru sit kufri, edhe ato vetëm se çka, vetëm se duke fol kundër dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne si besimtar, si musliman, duhet të kujdesmi që ne të paraqesim dinin ton ashtu si duhet. Ne të kujdesmi dhe ta mësojmë fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala me parime dhe me argumente, për shkak se të tjerë të sulmojnë për gabimin tanë. E ti kujdes mos jes ti një nga ata të cilët bën shkak që ai të sulmon. Po ne të jemi besimtarë që të tregojmë mirësitë e dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. Prej mirësive të dinit Allahut subhanahu wa ta'ala është që feja balancon mes kërkesave të individit dhe kërkesave shoqërore. Nuk ka, do thot, një person që bën zullum të tjerëve, apo një shoqëri që bën zullum në individit. Asesi, do të patjetër që të jemi mesatar parime të Kur'anit dhe Sunetit. Nuk ka mundësi një shtresë ta sundon shtresën tjetër. Të pasrit të sundojnë të varfërit, të fortit të sundojnë të dobtit, e kështu me radhë. Asesi, edhe pse ne i dim shumë mirë, dhe thotë se pretendojnë që të drejtat e individit, të drejtat personale, të drejtat kështu e kështu me radhë, do të japën përparësi njeriut si individ. Kalojnë kufin në këtë çështje. A kurse këto janë vetëm në ngjyrë në letra, nuk janë reale. Sa njerëz ju vranë në Gaza? A boni zhurmë në kush? Askush. Do thotë nuk është atë që pretendojnë. Se nuk i jepet e drejta e personit individual. Edhe shoqëria që jo individ, shoqëri, e përket besimtari, Islami e ka bën që të jetë feja Allahut gjithëpërfshirëse dhe e plot. Të din, a individi nëse ka hak dhe more hakin e vet. Shoqëria nëse ka hak dhe more të drejtën e vet. Nëse një individ, kështu që thonë se individi është shtet, apo? E çaj individ çohet ja u thën këtë banesat juve. Si është çështja ati? Individ more drejtë, që po ka qefa i mithi banesat, do me bo pare hazar. E Islami thotë, ja, zguxon. Nuk guxon? Ato gjetën po guxon. E që ke pas njeti, se ka pas njetin me thije, po qem, i pasha ti do pare, drejtova, i mora, e pra, një shko të shpia ti se pas ke pas njetin. E Islami, dini Allah subhanahu wa taala nuk është kështu. Për këtë arsye ka ardhur Islami që sicilit t'ia jape hakin e vet, ke në shoqëri apo ke individ që mos të lindjen urrëtie. Para mendoni feja Allah subhanahu wa taala ndëshkimet që kanë ardhur i përfshin gjithë. Si ndëshkim i përfshin. Ke zengin, ke i varfër, ke qeveritar, ke qytetar, asesi në fenë Allah subhanahu wa taala ndëshkimi është i përgjithshëm. Ndëshkohet çdo njeri i cili gabon në parimet fetare. Keni dëgjuar hadithin e Aishës radhiyallahu anha për atë gruan Makhzumije që ka vjedhur, po ajo kom prej një fisi që ka pas autoritet. Edhe pastaj shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush mund t'i folje që me ndërmetsu mos m'ia prej dorën. Se kjo është e elitës të lartë. Ç'është elitës të lartë për vjet? Çfarë elite e lartë? Hajdut. Tho vallahi veç Usama mund t'i folje. Se është i dashur Resulullah, që ka hatrin pejgamberi Allahut. Ja mbushin mendjen Usamas radhiyallahu anhu dhe shkon, ja Resulullah. Kjo ka autoritet, ka famë. A kanë kështu, shkon kështu, shkon kështu. Hidhrohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hidhrohet. Ja Usama. Ja Usama. Ti po do me ndërmjetësu që mos zbatohet një ligj prej ligjeve të Allahut? Ja Usama, wallahi, Fatimja, bia Muhammed me vetë do t'ja shkurtosh dorën. A e kuptuat? Islami që është? Pa marë parasysh ka kush ka. Do ndëshkimi është i përgjithshëm. Edhe rregullorët që kanë ardhur në fenë Allahut subhanahu wa taala, tive ju vjen e çuditshme, por rregullorët që kanë ardhur në dinin e Allahut, ndalesat janë për interes, për sigurinë e shoqërisë. Për sigurinë e shoqërisë, lutemi Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na ban
prej atyre që ne tregojmë mirësitë e Islamit, ja mësojmë të tjerëve mirësitë e Islamit, që ta shohim që Islami shumë i mirë është, shumë i bukur, për këtë ata xhelozojnë se ata nuk janë në mesin tonë. Për këtë ata xhelozojnë se ato se kanë shijuar mbëlsirën e imanit. Për këtë ata xhelozojnë se ata nuk janë kënaqur, nuk janë të lumtur. Për këtë xhelozojnë. E ne do t'ju tregojmë vetëm mirësi prej dinit tonë, lutë Allah subhanahu wa taala që Allahu të na falë mëkatet tona. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله ka ndalu vjedhjen ta ka ndalu vjedhjen por dije se krejt botës ju ka ndalu me ta vjedh mallin tant. Do thot kjo është për sigurinë e umetit. Allah ta ka ndalu zinan, amoralitetin. Dije se zguxon këtë botë me prek nderin tan. Është ndaluar për gjithë. Nuk është ndaluar për një shtresë apo për një grup, por është për gjithësi e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. E për këtë arsye kjo është mirësia e dinit Allahu subhanahu wa taala dhe katër tan nuk ka në Islam të ngritet dikush në korrizin e dikujt tjetër. Islami na ka mësuar neve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Hajjat al-Wada e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka përparësi arabin ndaj jo arabit, as jo arabin ndaj arabit, as i ziu ndaj të kuqit, pas i kuqit ndaj të ziut. Përveç se me çka? Me devotshmëri. Me devotshmëri njeriu ngritet. Këto janë mirësitë e dinit Allahut subhanahu wa taala. E din Abu Dharrin kur e ka ofendu Bilalin radhiyallahu anhu pse u kon nonën e zezë pse u kon afrikan, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ja Abu Dharr, ja Abu Dharr, kanë kiem beturinat e ignorancës, ja Abu Dharr. E pastaj e ka qërtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj e ka mësu dhe i ka thonë që robëve tuaj, të dobëve tuaj, ata që nën komandën juaj, ti ushqeni prej asaj që ushqeni ju. Ti veshni prej asaj që veshni ju. Edhe Abu Dharri e ka marrë robin e vet, e ka vesh me pellkat si u ka vesh vet. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ata i angazhoni me diçka, edhe smujnë ato me kri, ju ndihmonja. Nëse ju mos i angazhoni ata me diçka që smujnë ta realizojnë, shikojni mirësia e dinit Allahut subhanahu wa taala. S'ka dikush të ngritet. E në këtë parim sahabët radhiyallahu anhum shpërndajtën Islamin vëllezër në çdo skaj të botës me këtë drejtësi, me këtë mirësi, me këto bukuritë e Islamit dhe u shpërndajt Islami. Lutem Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon në xhenet al-Firdaus. Si zakon vëllezër, në herë në muaj që mbledhen të holla për xhamin. Lutem Allah subhanahu wa taala që Allah t'i jashton pasurinë ju.